Në shkrimin që ju keni dhënë, o në intervistën që ju keni dhënë për Insider, thuhet dhe flitet dhe përshkruhet madje nga gazetari në fjalë se si ju jeni surprizuar kur keni gjetur çanta me para. Mi përshkruaj pak ato momente, pak a shumë. Si ishin ato momentet kur keni gjetur çanta me para dhe ju është duhur krejtësisht e habitshme dialogun që keni pasur me zotin McGonigal për, për atë sasi parash? Sure, Mattathias from Insider reported this, so I would refer... Mateu nga Insideri e shkroi shkrimin, por ajo është farë ndodhe në një mëngjes kur ne po visheshim për në punë, dhe pash afër këpucëve për dhe që ishte një çantë plastike e mbushur me para të thata. E pyeta se për kë ishin dhe nga vinin, dhe nga dreqin vinin këto para, dhe më tha që kishte vënë një bast në një loj bezbolli dhe kishte fituar. Dhe ju e besuat? E besova, sepse nuk kisha arsye për të mos e besuar, sepse thash, ok, shumë bukur, sepse unë vet isha shumë e zënë me, dhe me punët e mia dhe, nuk i vura shumë vëmendjen veprimeve të tij. Kini parasysh që gjatë marrëdhënies sonë, veçanërisht atë janar të 2018-s, unë kam patur dopje vazektomi dhe kam qenë shumë e shqetësuar për veten time dhe nuk kam patur shumë vëmendje se çfarë bënte Charlie. Kisha punën dhe një sëmundje të rëndë. Po ndërkohë, ai ka qenë i vetmi episod, ky episod që sapo përshkruat për gjetjen e një çante me para, apo ka pasur edhe momente të tjera që ju janë ngritur dyshime për të ardhurat e tij edhe për gjendjen e tij financiare, për burimet e tyre? Pse jo? Asnjëherë nuk i kam vënë në dyshim të ardhurat e tij. Thjesht vetëm atë çantën me para dhe pash një sasi të madhe në një moment të caktuar që nuk e vura në pikpyetje sepse në New York të kesh para të thata 5 deri në 10.000 dollar nuk është në një problem. Sepse është vetë jeta e tillë në New York dhe nuk është e pazakont që njerëzit të kenë kaq para me vete. Ndaj nuk i nuk e mora as pak parasysh. Dhe asnjëherë nuk kam patur në një përvojë që ai të vinte me çanta të mëdha parash ose diçka të tillë që tjetë përsëritur. Dhe që nuk dukeshin se parat ishin diku në shtëpi. Ky është i vetmi shembull që kam parë në shtëpi.